Banor, jemi prap së bashko. Magja u tuta. Jo, kështu kënu më Ok, po nisim prej personi që ke në gatin krejt klipet atë, mërgimje. Ndo këtë nuk pat në e klip që nuk e i për klima, po? Po, i mëzi kanë me 6 vetë, tash bi ma shumë si në shta. A po? A ke po me qëllem, do më thonë? Ja, ja, ja me qëllem, bile bashkë që dita me vetën se sot të nditën të mendu dhe atho, shakina me folin prime, se s'kina bo që këtë javë kur gjo, po kur përshë njerë tash klipet, pjarën të... Valaj, nuk e di asën e son të që kena me folin prime, se seriosisht nuk e që keni bo naj sen. Po, kena mu noj, kena me folin dhe shka. Po, kena me ndër naj tim, pe i kërko a i teq. E vërtet. Qka ndodhe me ty me Albionën? Debatet të përsëreqme? Debatet përsëreqme, Ardis. Në atë projmën e kaljum që i kumë dalë në klipun edhe kisha thonë aty o, unë e me dalë i 5, ti veç Albionën me dalë e 6, do me thonë me qitë Albionën para meje. E diskutum që kjetë, më pyti Albionën apse atë qa që i nati e në tonë këtonë. Ajo kënë qështë e moment të zish, e kënë pas një debat me Albionën edhe kumë dalë jashtë edhe një batë drejtu nikit. E tani e diskutum këtë temë. Po gjithë sesion e alo, e kam qatë mendim, edhe shpresoj, edhe e kam besim vetën që mendoj që do të qesë me flatit Albionën para meja. Okej, okay, i qëndrëm pra pati mendime. Albiona, atë preki fjallat që ka thonë mërgime? Po mënyra që shë tha mërgime në prajmen e kalume, kishton shumë me atë farë. Thuti se, kjo edhe heq mos me fitu vetë, veç kryesoria mu me më qitë për para vetës. Edhe i thasha, qatë shumë i nati po të vjene, qatë shumë i nati ki që këta tjertë në ashtë edhe s'pisha e feqë, veç kryesor jam u me mqitë. Po edhe me nëjë që mërgimi ka mu fladit para meje. A e vone me ndojë se ju dhe keni mu fladit para meje. Albiona ndështë ta pak u që ditën me atë klip që e ka po që këmë thonë unë, se nuk është që kena po shumë debate me Albionën e nuk është që e këmë këndrështu shumë. Po, arsia o konë që gjithë e ka rrë gjikë se në Albionë e ka thonë jam këto ma e fort, e one do t'i fiki dritat e ku e di une qa. E, me ndaj që këm desh mi kalëzu që s'ka dalë se jenë edhe na këto. Po, da, mo kjo s'ka arsia me debate, po veç mënyra që shë ke thonë ti, se ti më nësh me thonë që dënë me fitu, kjo është e drejt e jotja, po mënyra që shë shprejë ti në atë farë, kejt me atë farë i notë, me atë farë, asni banor këtu nuk, që e thashtë dhe njerë, asë një banorë këto, nuk ka rejtë gjyksë ma shumë se te. Ketë kina thonë që normal që kina me fitu, kina me fitu. Pra nuk vjeni nëti nëse krejt dalin parateje, veç Albiona nuk bënë me dalë parateje. Ardis, mas pari kam qëf me fitu. Po folim shumë e rënditje, jo me dalë para. Mas pari kam qëf me fitu, në, që edhe më bënë i pari, Albiona le tjetë e dyta. Okej. Po du me thonë që të Albiona, se e thash edhe maherët, Albiona është e vetë me këtu që i ka rritë gjykë se ka thonë une kam i fikë dritat e une ku ma ardhë këtu e pim fillim e kam i fitu se na kitë përfitore kina ardhë, kur kush nuk ka ardhë të veç hajtë edhe me dalë, po kjo e ka shprej ma shumë do me thonë me gojë edhe u livdu, une jam ma e fort, anë atë të tonë, e për që ato këmë dishë me thonë që... Ok, po mbi kam u livdu edhe njëherë sa petë po thonë që me kam i fikë dritat. Dose që para mija kam e dojnë një farë ditë kjo. Kojna për vjen keqë? Kam besim publikë. Qka ndodhe me Juven? Qka i meti hatri Juvet? Se ju pan që mas prajmet, keni diskutu këgja shumë? Me Juven e kina për dashnisë që shtu ka njerë dhe kapëm na. A të pysim Juven e herë tani pojtë. Pytë me Juven. Okej? Juvet, qka të kam beti hatri ty pej mërgimit prajmen e kalu? Pse mi janë ndërprejve fjallin mërgimit se ishte të mas bukuru mu habet. Si mërgimi mo, si mërgimi. Po du me ndëgju njëherë mendimin të anë, tani ndalim edhe të mërgimi. Ardisa ishte për diçka që u folë në klipin e prajmit kalun, okay. Që ishte me skenit edhe mërgimi, që ishte diskutu, që kështë thënë keni për mu që Juvin e ke ngritë ti, i kështë thënë mërgimit. Edhe përgjigja mërgimit mu më la pak dyshime. Cila përgjigja? Përgjigja që kishte thënë që po mos harros edhe mu më ka ngrit Juvi. Do më thënë mu më futi dyshime si kur ajo që ka ndodhë, që s'du ta përmënd, po? Ka ndodhë si me plan. Edhe kjo... E si bo një mundi ty nëse e ka thënë për një maj ma atë qëllëm? Si undive në ato momente? Normalisht keqë. Okej. Okay.
Edhe u sqarut, patët ku me u sqaru me njëri tjetrin për këtë? U sqarum. Ja bëm diçka u sqarum. Histori prallash, a? Po, histori prallash. Me mbret. Hajde mërkim. Kjo boll mirë e ka ditë edhe ala e din, po pse e bëhet tash kishë po dyshojën që u kon loj, u kon loj. Se as ju mundu me aspegu se di, a kum ditë me aspegu, a se di, a më ka kuptu kjo. Që kur kum qenë me Kenin, i kum thonën që më ka ndimu, kur ka thonë Kenin, i ke ndimu te, i kum thonë më ka ndimu edhe ajo, po nuk u kon puna e lojës, se kum, i kum thonë edhe kësaj se këtu i kanë qenë dy qifte, tash është vetëm një qift, këto kanë pasën djena me njëni tjetërn edhe janë bashk, po në loj për me ngrit, janë ngrit, i kanë ndimu njëni tjetërt, tash nuk e kanë pasën me qëllim, të se ndjenjat janë kriju, të më thonë, me juvin që ashtu u konë, e kena ndje nuk u konë loj, se kum, nuk mundet me qenë loj ajo me pasat që ja, e cejka dhe aty që u qunë një prime në kome, kemë janë konë shumë kundra, e se edhe pranum vetë gabimin që e kena bo, e, me qenë loj, kjo nuk ka shansë. E dhe juvi bolë mirë, po tash pse do kishe mu vënun dyshime, pse ke thonë, pse s'ke thonë, dhe ta mamë për vete. Hardisa dyshimet e mija kanë qenë sakta, jo pse du unë edhe me bëk këshe. Po. Po i kam pas dyshime, derisa u sjarova, kaq. Tash, a jeni në rregull? Po. Po. Okej. Okay. Ante, fillim e flasim për raportin e mërgimit edhe Albionës. Tani do alim edhe pak të mërgimi edhe juve. Menoj që të dy ata e kajnë këtë animisi bajagit ka hershme edhe të amortizu me mrena të rujtun, duke u rujt njëni tjetrit mas me bo nëjë skandal. Në fakt, anëmisht të përbetuma të brenda janë Mërgimi edhe Albiona. Logikisht që i frigohen njëni tjetrit. Po. Albiona në fillim i ka hangër me sy të gjithë. Nuk i ka konsideru si kandidat potencial që munden mi asynu asaj fitoren. Ka qenë te për e bindun një fitoren e vetë. Rrugës i ka nërshi gjanat prej dore edhe tash më njët e pa sigurt. Nuk dëshiron më me hynë në debate maske. Nuk dëshiron më... Për pjesën e mërgimit që po thot edhe nëse unë e dali 5, të vishle dali Albiona 6. Është qashtë e i nati, sepse Albiona ka shpal vetën fituse prej filimit. Edhe tash është këtu qashtë e egoje. Shtyhen me ego, nuk mendoj që i shkon në favor asnjonit kjo lloj diskusi, sepse ata duhen në fakt me garu me atë që i kanë thonë publikut. Cilat janë ata emocione që ja kanë thonë publikut edhe sa kanë qenë të sinqertë ndaj publikut, ndaj shikuzve, ndaj njerëzve mrend që i kanë pas, sa kanë arrit me bë miqësi, anëmiqësi, sa kanë arrit me kallëzu vlera njerëzore, sa kanë arrit me kallëzu edhe dobësi njerëzore.